ta tham në momentin e duhur, po që kemi sigur që do të ketë rritje të pagave, do të ketë rritje të pensioneve për gjitha kategorit, edhe kategorit e moshës, po do të ketë edhe reformë pensionale, sepse nuk janë të trajtuar njëjtë edhe ka kategori e pensionistëve që realisht janë të dëmtuar. Do të ketë reformë. Sot mund të flisni me përsindje të parafërta? Po jo sot, se do të thamë në një moment duhur, kur të vje koha, sigurisht eksakt, ju që si se kam... Se duhet mbajtur sekret? Po jo, është edhe koha kur duhet me i thonë, po do të ketë rritjet pagave, do të ketë rritjet pensioneve, edhe për pensionistë e moshës, edhe për pensionistë kontribut pagus, edhe për veteranët e luftës, se 170 euro në 2014-ën, edhe në 2024-ën nuk e kanë vlerën e njëjtë. Unë për këtë kategori flas me respekt. Flas me respekt deri në perulje. Sepse fol tyre, fol edhe shumë gjeneratave tjera, edhe burgosur politik, edhe aktivistave, edhe viteve të 90-ta, edhe gjithë atyne që kanë kontribu, na sot e kemi lirinë edhe kemi shtetin. Asë njëherë, në asë një moment, nuk do të flas përveç se me respektin maksimal. Nëse ka çështje që duhet me rregullu ligji, le të rregullo ligji. Mirë po, unë për kategorinë e invalidëve, për kategorinë e veteranëve, për familjet e dëshmorëve, gjithmonë do të flas e do të sillna e do të përkujdesna me ta për respektin maksimal. Nuk keni parë se janë respektuar? Bosta sonë çka kanë ndodhur jo. Invalidët e luftës që 3 vjet presim për proteza. Ta së fundi i kaloi. Po, ande diska konkrete. Ande diska konkrete. Nuk ka rritje pagesave as për invalidët e luftës, as për familjet e dëshmorëve, as për veteranët. Nuk e di qysh me thonë që kanë qenë të respektum. Nuk ka rritje as pensioneve. Nuk ka rritje as pagave. Ne dëgjojmë këtë qeveri të thotë, ne për herë të parë kemi vendosur shtesat për fëmijë. Në rregullisht, miro. Ne për herë të parë po japim subvencione për të përballuar ngritjen, inflacionin. Jo, inflacionin nuk e përballon. Çdo paro e cila i jepet një pensionisti, dikuj për shtesat e fëmijëve, është e mirëseardhme. Është mirë. Mirë po, nuk ka rritje të pensioneve. Nuk ka rritje të pagave. Nuk ka zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Norma e rritjes ekonomike është në historikun e vetë më të vogël. Nuk ka investime kapitale. Me cilin projekt do të mu identifiku qeveria aktuale? Nuk ka projekte. Cilat janë ato? Nuk i ka përfundua sa ato që i ka gjithë fillume. Si për shambull? Si për shambull rruga për Podujevë. Rruga për Mitrovicë, rruga për Pej, rruga për Gjilan, rruga për Gjakov. 150 milion euro kanë qenë të siguruara. Por kanë thënë se ka pasur problemet mla, me shpronësime, me kalkulimet. Po, ka procesin gjithësore për të. A bojmë një krasuim. Rruga e Kombit, as ka egzistu projekti, as kanë egzistu paret, as kanë egzistu shpronësimet. U bo. Autostrada Orber Gjaferi. As kanë egzistu projekti teknik, as ka egzistu shpronësimi, as parat, po bo. Mira kilometra rrugë, jo qindra, mira kilometra rrugë. Dhe tash, nëse rruga për Pej i ka post të siguruara financim 150 milion euro. 70 milion i ka posë për i bankës evropiane për ndërtim dhe zhvillim, dhe 80 milion euro për i bankës investive evropiane. Nëse s'po të pëlqen projektin ndru, nëse do me ndru trasin,